Zonja dhe zotrin, mirëmëngjes. Unë jam Thimi Samardxhiu dhe ky është Euronews Albania. Do të jemi bashkë në orët në vijim për të ndalur të gjitha ngjarjet që kanë ndodhur, por për të analizuar dhe ato që po të ndodhin javën e ardhshme. Do ndalemi fillimisht në një ngjarje e rëndë, e shënuar mbrëmjen e djeshme në Sarandë. Një 17 vjeçar i cili punonte si ndihmës kamarier në Orange Club në Sarandë ka gjetur vdekje në mënyrë tragjike pasi kavoja e ascensorit të shkëputur duke zënë poshtë. Nga informacioni parë i policisë, është thuhet se ngjarja e rënd ndodhi rreth orës 01:15 minuta të mëngjesit të sotëm në lagjen numër 1 në lokalin në pronësi të Spiro Iliazit. Sipas policisë, kavoja e ascensorit që përdoret kryesisht për furnizimin e lokalit është këputur duke zënë poshtë Antonio Delila, 17 vjeç, ndihmës kamarier në këtë lokal. Për pasojë 17 vjeçari ka humbur jetën. Policia ka arrestuar në flagrancë Lulzim Allushin për veprën penale shkelje e rregullave të mbrojtjes në punë. Nga veprimet hetimore të kryera ka rezultuar se 43 vjeçari arrestuar kishte montuar ascensorin e lokalit, ndërsa 37 vjeçari shpallur në kërkim është pronari i lokalit dhe vijon puna intensive për kapjen e tij. Pronari i lokalit është larguar dhe është shpallur në kërkim. Materialet i kaluan prokurorisë për veprime të mëtejshme, për veprën penale, shkelje e rregullave të mbrojtjes në punë.